Ndodhemi në familjen e Ismail Qemalit, apo, siç ka dhe emrin e vërtet, Ismail Bey Vlora. Për të gjitha të thëna dhe të pathëna, do të flasim me stërnipat dhe mbesat e tij. Do të shkojmë. Mirëserdhë. 100 vjet Shqipëri e pavarur. Tanim numërimi mbrapsht, deri në ditën e madhe të nëntorit të shqiptarve ka filluar. Diku në një apartament të kryeqytetit, në një mjedis të thjeshtë të Tiranës, në kërkim të një bote kujtimesh, historisht të vërtetash. Ky është një vit shumë i rëndësishëm për historinë e popullit shqiptar. Pasi ne bëm 100 vjet pavarësi, Shqipëria jon tashmë pas 100 vjetësh ka edhe ata njerëz të cilët e kanë çuar përpara me historinë e shkruar ditë pas dite dhe vit pas viti. Dekad pas dekade, ajo është shkruar në shumë libra historie. Në fakt shumë të vërteta vazhdojnë të thuhen dhe të lakohen në mënyra të ndryshme. Por ne kemi mbritur sot në një familje shumë interesante dhe shumë të respektuar, sepse jemi pikërisht tek pasardhësit e Ismail Qemalit. Përshëndetje zoti Qamil dhe zonja Ariana. Është kënaqësi e madhe që ndodhem tek familja juaj dhe mbi të gjitha tek emra kaq shumë e shumë të vlerësuar nga historia dhe nga ajo që përcjellim brez pas brezi. E në fakt diskutohet shumë për familjen e madhe të Ismail Qemalit ose Ismail Bey Vlora. Dua ta nis pikërisht me këtë. Cili është emri i tij vërtet? Pse e njohim në këto dy alternativa? Faktikisht edhe mua më shqetëson shumë ky fakt dhe më indignon, se mund të them. Nuk është ndonjë se nuk ka ndonjë problem nga kjo gjë, ai është ai që është dhe se u tha kështu, se u tha kështu. Po është mirë që të dihet dhe nga të gjithë shqiptarët, sepse është një figurë vërtet që duhet çdo gjë ta ketë të saktë. Jo kështu apo ashtu. Emri Ismail Qemali, domethënë emri i tij është Ismail Qemal. Janë dy emra, siç vjeshin dikur. Tani është një alternativë që është dhënë ky emri i dytë si titull, sepse ishte një fëmijë i shkëlqyer dhe në turqisht është i përkryer i shkëlqyer. Emri i tij vërtet është Ismail Qemal Bey Vlora. Ndërsa dua të ndalemi pak tani tek pema familjare, një familje shumë e madhe e cila ka nxjerr emra të mëdhenj edhe në degët e shtrirë. Mund të përmendim disa emra të tjerë të cilët kanë kontribuar për historinë e Shqipërisë? Janë djemët e tij në radhë të parë. Dy djemët e Ismail Qemalit kanë qenë Etem Bey Vlora dhe Qazim Bey Vlora, që kanë qenë në të gjithë takimet që Ismail Qemali dhe në të gjithë periudhën e pambarësisë përpara dhe mbas dhe kur është shpallë pambarësia, Etem Bey Vlora dhe Qazim Bey Vlora kanë qenë me tijatin e tyre me Ismail Bey Vlora. Ismail Kemal Pasha, Pasha apo Bey, një titull që administrata e lartë osmane i ofroi guvernatorit të Varnas së Bullgarisë dhe që natyrisht krijuesi i ardhshëm i Shqipërisë së pavarur nuk do ta pranonte. Le të ndalemi në një tjetër detaj, por që nuk është ai detaj në fakt kur e vëre në pamje të parë. Emri Ismail është një emër që dikur ka qenë shumë i popullarizuar, por ende sot e ndeshim dhe hasim shpesh. Në sa breza është trashëguar ky emër në familjen tuaj? Emri Ismail është emri i gjyshit Ismail Qemalit, që ishte Ismail Bey Vlora. E ka trashëguar ai Ismail Qemal Bey Vlora. E të rëshëgoj babaj im, nipi ti, djalit, Ismail Vlora, dhe ka të rëshëkuar edhe nipi i babaj tim, që i bjen djali vlajt tim, që ka emrin, e ka iv me dy inicialet, Ismail Vlora. E ndërsa duhet të ndalem pak të emri juaj, zoti Qamil, juaj e keni të rëshëguar këtë emrin nga dikush? Edhe unë emrin Qamil e kam nga gjyshi im, djali Ismail Qemalit, djali i fund i vogël Ismail Qemalit, ishte Qamil Bey Vlora, babai im ka vënë emrin e tijatit vet, Qamil Vlora. Unë kam dëshirë të ndalem pak më gjatë të dokumentacioni, i cili shpesherë është kërkuar për kronikat të ndryshme dhe rubrikat të pafundme, që të flasim për vërtetësinë e historisë së Shqipërisë. E në fakt, ju jeni familjar dhe pasardhës të Ismail Qemalit ose Ismail Bey Vlorës. Sigurisht që diku duhet të disponohen disa prej dokumentave. Shohë që e keni pasuruar këtë dhomë, plot me dokumenta, me fotografi të cilat kanë dhe një vlerë shpirtërore përveç asaj historike. Zoti Qamil? Kjo është një dhuratë e profesor Eqerem Zenelajt, që jeton në Austri, dhe që është marrë nga arkivat e Vienës, ku është gjithë pema e familjes Vlora, që nga vitin 1500.
dhe deri tek Ismail Qemali dhe fëmijët e Ismail Qemalit nga trungu i Ismail Qemalit. Është turqisht, shkruar turqisht dhe një pjesë e shkruar dhe një dedikim shqip ja ka dedikuar vllajt tim Darling Ismail Vlorës. Profesor, nga profesore që Rem Zeneber, që jeton në Amsterdam. Për ju, zonja Ariana, a ka një dokument apo fotografi më të dashur në këtë dhomë që përmban edhe një peshë muzeale dhe si thash pak më parë dhe shpirtërore? Për mua fotografi më, sepse unë më shumë faktikisht jam në këta, në anën shpirtërore. Kurse meshkujt gjithmonë kanë më shumë atë tendencën tjetër, unë kam nga anën shpirtërore. Dhe unë i adhuroj nga anën shpirtërore me, do më thënë, me një pasion, unë të. Atëre, të fotografia e lartë është e shoqja, bashkëshortja e Ismail Qemal Vlorës me gjyshin tim, në djalin e vogël. Kleoniqi Surmeli Vlora. Në më thënë, mbjemi në tjatët edhe mbjemi në burit. Të vejgjel këtu? Një shpjegim familjar? Po, këtu jemi në 5 fëmijët e Ismail Vlorës, baba im, me prindrit, me babi dhe mama. 5 fëmijë, do të thonë është e madhja Kleoniqi, që ka marrë emrin, baba im i ka vënë emrin e gjyshes tia. Kleoniqi është motra e madhe, unë, Ariana, vllai Qamil, që ka emrin e gjyshit, motra Elvinda dhe vllai vogël Darling. 100 vjet pavarësi, një ngjarje e madhe, personalitete të mëdha, një drejtues i madh, sende personale, objekte historike, vlera shpirtërore të një kombi. A do t'i shohim një ditë në një muze të pavarësisë? A do të rikthehet historia për brezat e sotëm e të ardhëm me objektet e përdorura nga vetë aktorët e historisë? Ndërsa zoti Qamil për krah fotografisë së madhe të Ismail Qemalit apo Ismail Bey Vlorës, shohim një kornizë tjetër po kaq të madhe dhe po kaq me vlerë dhe me peshë besoj që përmban një sy prej dekorate. Çfarë është me detaje? Kjo është urdhri i Legionit të Nderit të Republikës Franceze. E kam marrë gjyshi im në vitin 1926. Ka qenë redaktori i parë politik në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë dhe me sa di unë është një nga dekoratat e para që një shqiptar merë në Francë. Kjo është një piktur e njëra nga mbesave të Ismail Qemalit, Vera Bloshmi, që ka jetuar në Londër dhe ka bërë pikturën e gjyshit të saj. Është do të jetë periudha nga periudha e fundit e jetës së Qemalit, në kohën e pavarësisë, se në atë kohë ai pak më vonë vdiq në vitin 1919. Dhe është edhe për mua është një pikturë shumë e bukur, shumë e realizuar dhe shumë e arritur. E vazhdojmë udhëtimin tonë në muret e kësaj dhome, në këtë çast zoti Qamil me një tjetër portret që është i. Edhe ky portret është portret i bërë nga e njëjta piktore, Vera Bloshmi, jetonte në Londër, stërmbesa Ismail Qemalit, mbesa Ismail Qemalit. Dhe është për akuarel është pikturë e babait tim, që ja ka bërë në Rom në vitin 1990. Në vitin 1990 ku ishte një mat në Rom, është piktura i saj. Ka përfunduar ndoshta me këto dy piktura të fundit, nëse kanë një vlerë të madhe për ju? Kjo pikturë është një pikturë e vitit 1848. E ka bërë piktori famshëm Eduard Lear. Është një pamje e Vlorës atyre viteve, ku duket qartë edhe sarajet në qendër, sarajet e Vlorës, e familjes Vlora, duket gjiri i Vlorës, i shullit Sazanit. Po, aty janë sarajet e Vlorës. E ka bërë Eduard Lear, ka bërë shumë akuarele në atë periudhë në Shqipëri. Dhe një ndër to akuarele është kjo. Kjo fotografi që ju po mbani në dorë në këto momente më bëri shumë përshtypje. Reflekton mirësi dhe një lumturi në këtë çift. Kush janë? Ditën e fejesës, prindrit e mi, Ismail Vlora dhe Esma Urshiti Vlora. Kam dalë ditën e fejesës në vitin 1946. Në vitin 1946. Gjuhët e huaja, frëngjishtja, një tradit familjare që në kohët e hershme, Isida, Dorina dhe Iliri, natyrisht që nuk mund të shkëputen nga gjurmët e të parve, vijojnë traditën e para ardhësve të tyre.
Ju të tre, dy vajzat bukuroshe dhe djali simpatik, jeni fëmijët e Arianës. Komplimente për fëmijët, për pamjen e tyre, por gjithashtu i mëshoj edhe anës së brendshme, jo vetëm asaj shpirtërore apo edhe asaj përgatitore intelektuale, por edhe njohurisë që ata kanë vetë për historinë e Shqipërisë dhe për atë që përcjellin nga brezi në brez. Juve jeni Isida. Dhe studioni për çfarë? Un kam përfunduar studimet e Fakultetit Gjuhëve Tuaja për Frëngjisht, edhe aktualisht jam mësuese te Liceu Artistik, gjuhës frënge. Një motër brune shoqëruar nga një motër bionde. Një antitezë e këndshme kjo. Po ju. Un studioj për psikologji. Jeni? Dorina. Na isi që u njohëm kështu, dhe gjithashtu flasim me? Njeri, studioj për juridik. Më i vogli kam përshtypje nga tre fëmijët. Duhet jesh dhe i përkëdhelur sepse je vllai i dy motrave. Në këtë vit të 100 vjetorit të pavarësisë, Ariana, pasardhësja e Ismail Qemalit, nuk mund të shkëputet nga ngjyrat e flamurit, nga simboli i kombit. Brez pas brezi dhe ja ku jemi. Le të bëjmë një përmbledhje në një parje aktuale të të afërmve tuaj, të familjes tuaj të madhe, ku ndodhen aktualisht pjesëtarë të tjerë të familjes së Ismail Bey Vlorës. Deri tek ju. Nga fëmijët e Ismail Qemalit, Ismail Qemal Bey Vlorës, vetëm dy djemt, i madhi dhe i vogël, kanë ndërshëmtarë. Edhe vajzat, ndërrisht. Në djemt e tjerë nuk kanë ndërshëmtarë. Në ndërshëmtar nga Ismail Qemal Vlora, ka lënë djalë i madh, edhe gjyshi jon, Qamil Bey Vlora. Ndodhen në shumë vende të Evropës, në Gjermani, në Angli, trashëgimtarët Ismail Qemalit, dhe si nga gocat, edhe në Itali, edhe nga djalë i madh. Nëse në Shqipëri, Qamil Bey Vlora që jetoi në Shqipëri, që erdhi në vitet 39 në Shqipëri, erdhi nga Franca, pati dy djem, babajin tim Ismail Vlorën dhe xhaxhain tim Xhevdet Vlorën. Pra së bashku me vajza dhe djalin që ishte pak më parë këtu, përbëjnë dhe brezin më të ri, le themi, aktualisht deri në këto momente. Kuptoj. Edhe një pyetje të fundit kam, e cila ka një interes të veçantë për shkak të materializimit që ka dhe prekjes që ka bërë vetë Ismail Bey Vlora. Kemi dëgjuar që sendet e punës së tij gjatë kohës së qeverisjes, si tavolina dhe karriga e punës, janë gjendur tashmë. Ku ndodhen? Me sa dim neve nga të dhëna jo direkte, indirekte, këto ndodhen në Vlorë. Tjera objekte, sende? Objekte tjera, kur është gjiruar filmi në ndori i dytë, kostumin dhe disa objekte të tjera personale i ka pasur një mbesa Ismail Qemalit, që cilat ka vdekur, dhe me sa di unë i ka marrë kinostudio kur ka bër, kur është bërë filmi, kanë shkuar e kanë marrë dhe nuk dihet se ku janë, a janë kinostudio akoma, po dihet që në atë kohë janë marrë nga shtëpia e mbesës Ismail Qemalit, kostumi dhe bastoni, kapelia që ka pas. Të kenë përfunduar ndoshta edhe në muze të ndryshme të Shqipërisë? Nga sa di unë, neve familjarisht kemi disa objekte tona që nuk, për momentin nuk janë këtu, janë në Itali, aktualisht këtu jo. Kemi kartë vizitën e tij origjinale me firmën e tij origjinale dhe disa objekte të tjera personale që janë edhe shumë të shtrenjta për ne dhe për momentin i kemi në Itali, ndodhen në Itali. Atje ku jetojnë në pronat e familjes. Por unë sa po informova që trashëgimtari më i vogël është vetëm 4 vjeç dhe është djali juaj. Ku ndodhet aktualisht? Aktualisht është në Kopësht. E ka emrin Daniel. Dhe do shumë besoj historinë. Po, dhe sa herë do të vi këtu te shtëpia, thotë do shkojmë te Ismail Qemali, se nga që dhe na dëgjon neve që flasim vazhdimisht për të, edhe është fiksuar, domethënë emri Ismail. Po. Pasardhësit e Ismail Qemalit ndodhen në Shqipëri, në Itali dhe gjetkë. Dhe natyrisht që rrugëtimi ynë në kërkim të historisë dhe të dokumenteve për krijuesin e shtetit shqiptar nuk mbaron këtu.